Zonja dhe Mulligjiu. Ish dikur një mulligji, bluan të misër e grur, nga pamja si djali ri, mjekra e bënte më bur. Ish dikur një mulligji, një mulli me trar të vjetër, kur uji s'kishte fuqi, misrin e kthente në theker. Në mulli kishte folen, fjalë urt e i pazë. Nami ti kish mardhen, thoshin grat vdisnin për të. Një çapkëne, mbi gjithë grat, shoqet mbledh si në kuvend, u thot, si gjeni rehat, si u mbani shkreti vend. Mëngjezi pa hapur syn në çapkënja, nuk gjenë rehat. Shkon të takoj mulligjin, të hiqte nami në fshat. Niset, sytin zjerin flak, bisupe një thes me misër, i thot, si je orat, ma bluaj o burri fisëm. E merë thesin mulligjiu, e hedh për mirrot që dridej zonjës, shikimi ngriu, ndaj dhe tundej e për dridej, zonja plasi si dërua, të dy syt mjegu lëveshëm. Mulligji, as nuk më thua pse hiqe si burin ndershëm. Mulligji, unë shikon rënd, hape gojën orat, më thuaj sekretin tënd, si i bëm për vete grat. Ja ta them, ta dish dhe ti, unë nuk kam do një sekret. Gruan e shikoj në sy, është e dredhur, a e drejt. Pra flet zonja si durua, i afrohet pak nga pak, ja, në sy më shi dhe mua, që ta heq këtë merak. Mulligjiu fjalë me lhem, në thes mjellin duke hedhur, më vjen keq që ta them, hynë në grat që e kanë dredhur. Zonjë syti lëshën dritë kësaj zonjë gjithë lezete, qënë ke burë, qënë ke fisnik, rofsh, që fatin ti me gjete. Fati ti, rudhat që flistin, në mulli e mbyllisin, gjitha gra që dridhnin bishtit e qarin me ullurim.